Dhjetra medresante marshuan nga medreseja e femrave në Tetovë deri tek myftynia e Tetovës, duke kërkuar që t'u njihet kryerja e shkollës së mesme. Universitetet në Maqedoni nuk njohin diplomat e tyre, thonë se kjo gjuhë është premtuar edhe kur janë regjistruar. A mundin që medresantët pas përfundimit të medreses, si kretë nxënës i tjerë të Maqedonisë veriore, të regjistrojnë në universitetet publike dhe private? Sigurisht, përgjigja është jo. Arsimi i mesëm është i detyrueshëm në Republikën Veriore të Maqedonisë. Jetojmë në një shtet ku ëndrat po na vriten, ku optimizmi zë vendin e pesimizmit. Ka disa vite ku institucionet e këtij vendi demokratik, kërkesat tona hasin në vesh të shurdhër nga riaseti i Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë, gjithashtu dhe nga Ministria e Arsimit dhe Qeveria e Maqedonisë së Veriut. Përveç se thonë se shteti është i shurdhër para kërkesës së tyre, nxënësit sot në takim nuk u pritën as nga myftynia e Tetovës. Këtu nuk u pranua as kërkesa zyrtare e një prindi që deshi ta dorëzoj, me arsyetimin se as myftyu, por as edhe sekretari nuk janë aty, ndonëse kjo protest ishte paralajmëruar ditë më parë. Si që shifni edhe vetë, dhe me thonë protesta është paraqitur prej dje, kanë qenë djeni edhe muftiu, edhe zafrinësi muftiu, të kryetari. E shifni edhe vetë se edhe arhiva është e mbilur, nuk ka askush, për të dorëzu kërkesën, dhe me thonë, ne jemi të obligushëm si prind të urim. Dhe më thonë, bas në zanzëve tanë, që ka kërkojnë të drejtat i kenë, si që gjithë në zanzësit që i kanë shkollat e mesme t'i kenë edhe në zanzësit e medresesi Sabeu. Në zanzësit e medresesi Sabeu me përfundimin e shkollat së mesme nuk mund të regjistrojë në universitete, e përdalin prej vendit ton, ato pojnë se diplomat u pranohen nga të gjitha shtetet e Balkanit, por edhe në shtetet arabe ku zakonisht shkojnë për të ndjekur studimet e larta.